Receta që zhduk rrudhat brenda javës, kjo metodë do ju befasojë. Me kalimin e viteve, edhe trupi ynë ndryshon. Fytyra është pjesa e parë e trupit, e cila shfaq shenjat e vjetëve që kemi mbi supe. Por a e dini në fakt se ekziston një krem që ju mund ta bëni në shtëpi dhe që largon rrudhat shumë shpejt? Çfarë ju duhet? Një lugë gjelle lëng limoni, dy lugë gjelle të gjetheve të prera të majdanozit, 200 mililitër ujë mineral. Zieni ujë në një tenxhere dhe më pas shtoni edhe majdanozin e grirë dhe lëreni të vlojë edhe për 15 minuta, duke u kujdesur që temperatura të mos jetë shumë e lartë. Lëreni të ftohet dhe shtoni lëngun e limonit dhe përzieni mirë. Vendoseni në një shishe apo enë qelqi në frigorifer. Të nesërmen vendoseni në fytyrë çdo mëngjes dhe mbrëmje. Shumë shpejt lëkura juaj do të jetë më e butë, më e freskët dhe me më pak rrudha.